Ismail Sherifi nga fshati Verbice Zhegocit në komunën e Gjilanit nuk i kishte mbushur ende 6 vjet kur në Kosovë filloi lufta. Megjithse i ri në mosh, ai thot se ka plot kujtime të asaj periudhe kur bashkë me familjen e tij u detyrua ta lindte shtëpinë në kërkim të një vendi më të sigurt. Dhe ashtu siç kemi qenë, do të thotë me rroba të lehta, do të thotë rroba gjumi, zbathur do të thotë është emocion për cilën nga njëherë kur e kujtoj do të kam një ta quaj si do të trishtim si shumë të ri dhe shumë familje të cilët kanë pësuar një depresion reaktiv, ta quaj do të se ka qenë një moment një, i hidhur kur e lenë do të shtratin, e lenë shtëpijen, i lenë do të lodrat. Ismaili kujton se me familjen e tij kishin kaluar një natë në qiell të hapur në një fshat në afërsi. Prej nga të nesërmën kishin ecur 45 kilometra deri në qytetin e Ferizajt për të strehuar në shtëpinë e një miku të familjes. Aty këtu në afronin dikush do të thotë prej banorëve të fshatit apo rreth sandale, çizme, cilat kanë qenë më do të thotë më të thjeshta. Edhe sa për ta kalu do të thotë shoqërimin, rrugtimin për rrugë. Nuk e harroj do të thotë asnjëherë atë moment kur delën në fshatin Blitkovec, del një banor i fshatit në afron do të thotë buk, do të thotë me djath, cilën e moj mend atë ushqim, ndoshta edhe për shkak do të thotë etjes, urijes, lodhjes, dhe të dëmërijes të madhe. Pas i qëndron për një kohë në Ferizaj, familja Ismailit vazhdon rrugën për në Maqedoni të Veriut, ku do të qëndroj për 2 muaj e gjysmë. Gjatë qëndrimit atje, marrin vesh se gjagjaj Ismailit, atë bot pjesë ushtris lirimtare të Kosovës, ishte vrar nga forcat serbe. Deri sa ishim dhe të në Maqedoni, marrim informacionin se Sherif Sherifi, dhe të është rëtë dëshmorë, dhe për të njëjtin do të thotë janë do të thotë kufomën e tij janë kujdesur bashkë vendas të fshatit Vërbic, të cilët do të thotë marrin dhe e bëjnë varrimin e tij. Rivarrimin e gjagjajt Ismaili thotë se e kanë kryer si familje pasi u kthye në Kosovë. Me hyrjen e trupave të forcave NATO-s ne kthehemi në Kosovë, mirë po kthehemi do të thotë sigur se siç kemi qenë gjatë kohët më në shpërngulis të luftës, për faktin se shtëpia ishte tërsisht e djegur dhe nuk keshim se absolut do të thotë ku të strehuemi. Rrëfimi i Ismailit, sot 27 vjeqar, juristi diplomuar, do tjetë pjesë e muzeut të fëmirisë luftës, një projekt i nismës së të rinjve për të drejtat e njeriut në Kosovë, i cili pritet të realizohet deri në fund të këti viti. Për mes këti muzeu, ne synojmë t'i ekspozojmë për publikun e Kosovës dhe më gjerë storjet, përjetimet, rëfimet e fëmive gjatë luftës, pra fëmi që e kam përjetu luftën edhe që tash sigurisht janë me një moshë më të rritur. Kjo do të bëhet përmes audio storjeve, audio incizimeve, objekteve të ndryshme të cilat ne jemi duke i mbledhur në teren, nga kushdo që është interesuar që të kontribuoj në krijimin e këtij muzeu. Marigona Shabiu nga nisma e të rinjve për të drejtat e njeriut në një bisedë me zërin e Amerikës tha se synimi i këtij muzeu është kujtesa mbi të kaluarën e vendit si rrugë për të pasur paqe e siguri të qëndrueshme në të ardhmen. Pa e kuptu se çka ka ndodhur, arsyet pse ka ardhur te konflikti, çka ka ndodhur gjatë luftës në Kosovë, gjithato masat opresive të cilat janë ndërmarrë nga regjimi Miloševićit ndaj popullatës civile në Kosovë gjatë viteve të 90-ta, të cilat kanë ndikuar që lufta të shpërthejë mandej. Domethënë krejt këto elemente ne provojmë që ti plasojmë të tritë dhe të trejat në mënyrë që ata të dinë se çka ka ndodhë, pse ka ndodhë diçka edhe të ju apim informacion atyre për viktimat, për të mbjetuarit, për masakrat, për shumë masakrat që ka ndodhë në Kosovë, e kështu me ratë, mënyrë që këto krime mandejt mos përseriten. Në Kosovë, si pas të dhënave të fundit për të drejtën humanitare, gjatë luftës janë vrarë 1133 fëmijë. Edhe sot e kësaj dite nuk dihet asgjë për fatin e rreth 100 prej tyre. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.